nga sistemi, nga aplikacion, a i nuk ishe shënimet e juja. Për krasimet kaluan që deshtë, që kërme i ka pas qasje gruja, fëmija, gjithë kush. Për dalim me 2011 me tabletë, si të kryet intervista. Pas si të kryet danat, rrisu se ka problem, gjdo dit, mi dërgu danat, send, i dërgan. Edhe nga sistemi, nga aplikacion, a i nuk ishe shënimet e juja. Për krasimet kaluan që deshtë, që, që kërme i ka pas qasje gruja, fëmija, gjithë kush. Tani, se ndodh tabletin mund t'i humb, mund t'i thyet, do të thujo, mm. thon, shkojnë në statistik, mm. edhe e gjeneron sistemi këtu ka mbeten tek ekonomi mm. familjar. Ë për ndryshe në statistik nuk kanë rrjedh asnjëherë dhana konfidenciale. Në 2011 njëti që na pas një database, edhe askush nuk ka më pas çastin dhana personal në statistik, se janë 3 çelsa. Çelsa, asun nuk kam autorizim. Mm asa i ajtis, edhe i me Për me qëllë emra... E nga e emrat... hakera, so i keni sigur, të shka nëse ojnë në hakera që si du me vetëm, hi? Vetëm, vetëm pak. Okay. Dë të thonë, nëse dikush, kur bojnë analizë, na nuk bojnë me emra me mbë se nuk nevojnë për me bojnë analizat. Okay. Vetëm mosh numëri personal, për shvizoj rastë, dë me thonë, qëtëtarve, kam jo kërku numëri personal identifikus, që është një sfit, sepse du të mi jo gjithë i majnë me numërat personal, ju nuk e dinam, mani me numërin e ju, por të fëmijëve ose të burrit numrin personal vetë shifron nuk u hmm. e mban më. Për shembull, e duhet mi ska numrin. Ka më vonë një video animacion. A ka dënime për punëtor që i nxjeni tu fol për dhënat e dikujt? A jo, ka dënime? Të jo, fol... se ti sanksionem kiçit mos si çtetoj. Po, edhe Resusi. E dënimin atje ja kiçit sanksionen atje. Njëjtë atinës. ka Resusi. E ka. Njëjtë njëjt njëjt so, 200 200 në 2000 e ka. Nëse i del. Jo, nëse nëse i dalin dhënat, po, ai ka vepër penale është.